Dy persona mbetën të plagosur pasi automjeti me të cilin ultonin humbi kontrollin dhe u përmbys. Aksidenti ndodhi rreth orës 19:10 të mbrëmjes së së mërkurës në rrugën e vjetër Milat Laç, pranë fshatit Shullaz të Kurbinit. Të plagosurit të cilët lëviznin me një automjet Volkswagen tip Sharon u dërguan me urgjencë për ndihmë mjekësore në spitalin e traumës në Tiranë, nga ku mësohet se ndodhen në kujdesin e bluzave të bardha jashtë rrezikut për jetën. Policia, e cila mbërriti më njëherë në vendin e ngjarjes, nisi hetimet për zbardhjen e shkaqeve dhe rrethanave të këtij aksidenti që paraprakisht dyshohet të ketë ndodhur nga lagështia në rrugë dhe shpejtësia te normave të lejuara e drejtuesit të automjetit.